E kemi dëgjuar shumë shpesh si shprehje, po çka do të thotë konkretisht presioni publik? Publiku jemi të gjithni, qytetarët, OJQ-t, mediat, grupet e biznesit, sindikatat, konsumatorët, studentët, punëtorët dhe partit politike, pra i gjithë spektri i shoqërisë sonë. Se cili prej nesh kemi çështje e probleme të cilat na shqetësojnë dhe që duam të zgjedhim. Por që është qeveria ajo që i rëndit prioritetet, i përzgjedh temat dhe përcakton agendën e saj. Kur për një temë të caktuar përfshihet i gjithë opinioni publik edhe e merr vëmendjen e plot, atëherë kabineti qeveritar patjetër e ka për detyrë të ofrojë një zgjedhje për atë problem. Rasti më i fundit ishte festivali Sunny Hill. U pa një reagim qytetar, me që rast u shpreh pak natësia për humbjen e një festivali të tillë, ku menjëherë u morën masa dhe u zgjedh si problem. Organizatorët, komuna dhe qeveria dalën me një komunikat të përbashkët për ta rikthyer atë në Prishtinën tonë. Rast që vlen të përmendet është edhe drejta deputetëve të kuvendit për të rimbursuar me derivate për optim. Që edhe pse ligji ja u mundson një gjë të tillë, presioni qytetar i bëri ata që t'i kthejnë paratë e madje edhe të refuzojnë t'i marrin ato në vazhdim. Nëse kthehemi në kohë, në 2015-ën, për një deklaratë ofenduese të Jablanovicit, reagimi qytetar ishte aq i fuqishëm përmes protestave, saqë detyroi kryeministrin e asaj kohe, zotrin Mustafa, që të shkarkoj atë nga posti qeveritar që kishte. Pra, presioni publik e bën secilën qeveri të reagoj. Shteti jon ka probleme të shumta e që është normale. Mirë po kur heshtet ndaj tyre, pritet që në një moment të vetëm të jemi vetëm viktima atyre problemeve, siç është rasti i sulmeve me qenën tacak, ose mos respektimi të drejtave të punëtorve, apo padrejtësitë e shumta në konkurse punësimi. Askush më mirë se vetëm nuk i mbrojmë interesat tona. Andaj të mos heshtim, të reagojmë në çfarëdo forme, qoftë në rrjetet sociale, në media, në shesh, kudo ku kërkohet të mbrohet Republika jonë. Për fond, të mos harrojmë se fuqia e komunitetit është madhështore kur fokusohet në një pikë të vetme.